Njëherë pas goditjes së një aksioni të ndjekur nga SPAK për një aferë korruptive në bashkinë e Luçës, ka ardhur goditja tjetër pikërisht në Ministrinë e Brendshme, e cila ka të bëjë me uniformat e policisë së shtetit. Në total janë lëshuar 9 urdhër arresti, janë ekzekutuar 8 dhe një person tjetër është i shpallur në kërkim. Sigurisht janë kryer kontrole banesash tek personat të cilët janë në vend nën hetim dhe nën përgjim nga ana e SPAK-ut prej muajsh, duke kryer disa kontrole si në Ministrinë e Brendshme, por edhe në disa banesa të cilat nuk dihet ende nëse janë gjetur materiale të cilat përftohen dhe janë të nevojshme për të siguruar prova të mjaftueshme për këtë afer korruptive. Në fakt në pranga janë vënë Edlira në qellarje në masën e arrestit me burg, Flutura Çekrezi në masën e arrestit me burg, Anisa Bogdani në masën e arrestit shtëpie, Ani Omuri në masën e arrestit me burg, Levis Hasani arrest me burg, Kreshnik Bekaj arrest në burg, Fatmir Demneri arrest në burg, Mariglen Buzali arrest në burg, Gëzim Mingaj arrest në burg. Në fakt bëhet fjalë edhe për një kallëzim të bërë nga Myslim Murrizi dhe Halit Valteri, të cilët kanë kryer këtë kallëzim me datën 3 mars 2020, me njerëz sa po kanë depozituar një padinë në SPAK. Më lërë të citoj edhe fjalën e cilën ka thënë edhe Murrizi në fakt pas daljes nga prokuroria e posaçme, ai është shprehur se SPAK do të hetojë dhe të gjejë lidhje të çuditshme dhe interesante. Kjo kompani që në objektivin e saj ka pastrimin e dheut dhe shoqëri tregtare merr tendrat e Ministrisë së Mbrojtjes, Drejtorisë së Burgut dhe së fundit të Ministrisë së Brendshme. Vetëm në këtë tender është rreth 4.5 milion euro dëmi. Ftoi SPAK-un të hetojë me vëmendje aferat një firmë turke e specializuar për këtë. Në fakt është edhe fjala e edhe Myslim Murrizi, cilat ka bërë me datën 3 mars 2020, pra bëhet fjalë për një tender të uniformave të policisë nisur që në gusht të 2019-s, qeveria përdor një fond për 23 milion euro për uniforma e reja verore dimërore të policisë, të cilat do të kishte një afat deri në vitin 2023. Në fakt që nga viti 2013 deri në 2019 në gjithë pranë këtë periudhë është shpenzuar në total 7.8 milion euro për uniforma të policisë, por vetëm për këtë tender, pra vetëm për këtë 4-veçar të uniformat të policisë është shpenzuar 23 milion euro, shka ka ngritur dyshime të prokuror të SPAK-ut se kemi të bëjmë me vepër penale pra për abuzimet në tendera. Ndërko, Edison, arrestimet ashtu si që the pak më herët janë kryer gjatë natës, ku ka pasur dhe kontrole banesash për ta përmbledhur se si është zhvilluar operacioni sa efektiv kanë marrë pjesë në ekzekutimin e masave të gjykatës. Po, në fakt janë kryer gjitha kontrollet gjatë natës dhe arrestimet, duhet thënë që kanë qenë një numër i mirë organizuar i punonjësve të policisë, të ndarë në kategoria të FNSH-s të rendit, por edhe të operacionales, pasi duhet thënë që në gjitha janë operacionet e SPAK-ut marrin pjesë njësër forcash policie, por sigurisht duke rrotur konfidencialitetin e plot në mënyrë që mos ketë dekonspirim të informacionit. Ende nuk kemi shifrën e saktë të punonjësve të policisë, të cilët kanë marrë pjesë në këtë operacion ku janë arrestuar 8 persona dhe në kërkim një personi tjetër, por sigurisht që operacioni është në vijim pasi prokuroria dyshon se përveç këtyre personave janë edhe të tjerë zyrtarë të Ministrisë së Brendshme të përfshirë në këtë tender korrupsioni. Prandaj informacionet janë të pakta sepse është ende një operacion nën hetim ku do të kemi ndoshta të reja në ditët në vijim për arrestimet të tjera. E qartë, Edison, të falenderoj për detajet e përsëri drejt për së drejti në studio. Punë të mbar në vijim. Faleminderit juve.